Kjo tjetër te kanali urgjencës që kemi hapur dhe Shqipëria që duam pikë. Faleminderit për shërbimin. Çfarë problemi ke dhe si mund ndihmojmë ne? Faleminderit, unë bëj në Rushkull të Durrësit, te Minik Bashkia Suks. Dhe se të jam pak si jashtë aparaturën me në. Po që bërë njashtë, që bërë njashtë? Ore, kesh, në ora, është sa e ke orën? Jam jashtë në borë. Sa e ke ora, je në borë? Futu brënda, futu brënda. Hajde. Falenderit shumë, po falenderit shumë. Na, po që pa marë më burë, dhe që po si do ju mbroj unë juve, në gjithë dhe ju së mbroni vetën. Futu brënda, të lutëm. Vashdo të, po të digjoj. Falenderit, falenderit. Folj. Tani unë, në sinistator, më shpishtia. Ma është dëmtua, më kupton? Tërmeti. Po, tërmeti. O bo, e pa banushme. Kushtë e nëse gjashtator në norë, ma pishit këtë të shemur. Po. O bo në shemë pa banushme. Ka ma një si bashkë, vetëm një jetë ka në ardhë, më kanë taku. Më kanë thonë që shpia në shemët. Më kupton? Më falë përshetësime, në? Ska problem. Edhe më thotë që nuk dhe të ashtu, kam fjetë në bagajës dhe makinës. E, si që atëton, nuk dojetosh aty? Nuk banon, nuk mund banash në shpi. Po. Do të banë, djenë qatë, qatë nuk më kanë kërkova qatë, e qatë në sëmëran. Në koptove, kam fjetë në gajës makinës. Pa punë, jam pa pëkajës sociale, jam pa së një gjonë. Do, sot brënda ditës, ose natën, nuk e di kur të ndodhi, po do të vinë, nga Ministria Mbrojtjes do të sjellin çadrën edhe do t'i sqarojmë dhe këto aspektet e tjera, po ty shtëpinë do ta bëjmë të re, më të mirë, më të fortë. Vetëm bëj durim edhe mos luaj vendin. Shumë faleminderit. Tanë jam në shtëpinë me qira, në shtëpinë me qira tani në momentin. Po thuaje këtë që jeni në shtëpi me qira, po ç'do të çadrën kur jeni në shtëpi me qira? Je, duhet çadrën, nuk tani do të ndërtim plas, që po jeni në shtëpi me qira. Edhe shpi me qira, s'kam bënë në spasë, bënë në s'kam hako, oma? Do edhe shpi me qira dhe qatrë, të duja bashkë. Jo, nuk du qatrë. Po pëse do qatrë? Nuk e, të farën mes, bëve, nuk e du qatrë, dhe qatrë dhe jetë në ti të edhe makë, se në shpi me qira, oma. Po mëse më ngatrove, për qëfar do ti, ti qëfar do, ma thuj? Për të ndim, që ndohet, nuk asë në ndim, të fanë, bashkia po asë në ndim, jo. A je në shpi me qira, vlahim? Po, shqyr pra se më bëret... Jo, binë sa njëzë për ishë në imazën e partijës të alise. Për leje më partijës, nuk të kam marë për që e ke për qa partijës, për leje partijës.